Aktorja e njohur turke, hymejra Akbay, tronditet nga vdekja e djalit të saj. Akbay është tronditur nga vdekja e djalit të saj, 47 vjeçar Sadik Bigat, që u gjeti pajetë në apartamentin e tij. Sipas gazetës turke, hymejra kishte 2 ditë që kishte humbur kontaktet me ta. Ajo vendosi të shkonte në shtëpinë e tij për ta kontrolluar dhe e gjeti të vdekur. Nuk dihet ende shkaku i vdekjes, por dyshohet se mund të ketë pësuar një sulm në zemër. Hymejra njihet për rolin e saj si Halla Majde në serialin Fate të Kryqëzuara.